Hatta bu emniyet kepme politikan. Oş kreativ. Kom pim nojmë në gol? Golman? Golman, dikon të LDK se janë ma pozicional ata. Du më thonë, ma pozicional edhe, diqysh, kanë marak shpinën mi pas, sigur. Sigur, të kërkon ma shpinës mës me pas. Kom pim nojmë atë? LDK-s, Isën, Vjosën, Lëtfi Azirin, Agim Veliu. Agim Veliu, minister i punë vetë manshë, pa? Agim Veliu, golma, numërin, sa në shbinë, sa i shkën? Ne, numër ne. U kry, Agim Veliu, nisë janë nga Agim, ki me lujtë. Agim Veliu, golma, numër ne. Shka përbojmë ta, shismet? Qendër mbrojtjes, do të aty pak ma tashpër, do të kronë e luftës. A, Ramushi. Ramushi një qendër mbrojtës edhe i dyti mund me konë Fatmir Limaj. Do më thonë qëtu shkojnë qëndër mbrojtës, ata? Po, qëndër mbrojtës aty në qëndër. Qëtu? Po. Qëtu? Edhe qëtu. Ramushi qëtu? Po. Me Fatmirin? Po. Okej, Fatmiri... Fatmiri pak ma i lodhen, bitë. Jo, që e qëndër mbrojtës, jo. Jo, bërë është në krasë, se Ramushi ka ushtrua, ka bërë. Po, gjithë shkojnë, njoni është, njoni do të me konë ma i fort, tjetëri me dhe qëma. Njoni fort, njoni me qëma. Ne është ata Ramush. Okej. Okej. Qëtu vizatujëm që të shikus të ndërruar? Mimozën e këshumë shti bek djathë. Se do të me vrapushëm, do të me vrapushëm. A me lujt me trenirë, ka me fiston? Jo, jo, normal që ka dhe futbolistët që lujnë. Po, normal. Normal, me dresë, me shorëce. U, bo, Mimozën, në katra mushit, a ka... Po tash me pas mujt që aty i bjen, begje djadë, do me thonë katra mushit. Që të tëmë, okej, që Mimoza kusori lila, po du të një shru vishë Mimoza këtu, se si janë zemëtum. Mimoza kusori lila, a kërë dhe dhe. Okej, që Mimoza, numër sa? Numër 2. Jo, Ramushi me Fatmirin? 6-5. 6 Ramushi? 5. 5. A i, du më thonë, 5 vetë edhe progën, a kalon me 5 votën që ka pas Fatmirin, apo? Ramushi, soj pa? Sa, deputeti ka? Okej. Mimoza? Numër 2. Publiku e din 99% në publiku të din që oksigeni nuk ka përmënaj përgatit në edhe kjo është një ndërto përdu mi pa kreativitetin nësë është kreativ. Kështu që du të mi duar të rokit këtë lëgjë. Isme, qëto nuk në mozë nëmër? Dë. Dë. Nëmëri 2 shtu shkana. Nëmëri 2 shkana. Falë, së di futbolin, edhe mdo këtë sport shumë pa lidhje, nejse. Bek të majtë. Qëtu? Tash du të me gjithë dikon të majtë. I matë Ganimetin për propozane? Deputeti. Edhe Ganimeti bon. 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 A po të nëjë opcion tjetër? Po përmëndaj... Isha të e kërku ma një move shumë falem deri. Shkojna me Ganimeti nëmër 3. Nëmër 3. Ganja. A përku e për të kësë deputetja? O kry. Nëmër 3. Nëmër 3. Okej. Shuj se kena punë që tof. Do më thonë Fatmiri, qëtë to pa? Tash me su shortë, po. Kjo i nalë me kry, me gjyks, me kondë, qështë mune. Po, shkom për para. Edhe mi moza, a e ka do mëllu futbol, gjithë shka du të mi nalë. Mësë bëjë interesant për kesha e tje. Ska me dorë, me dorë zbërë mi prej këtopin, futbol o fjella. Shkojmë i smet. Tash me su shortë i qëndrora. Qëtu, a? Po. Pak ma qëtu, okej. Po. Ashtë? Kjo është organizatori i lojës. Albini, bollë mirë është si organizator, po për të vim për sulmë. Jo, jo, më së më gomu, unë zdi futbol. Ka në këshim bo organizator? Të këshyrum, një Arandini, është organizator. Bon, Bezgjeti bon. Është organizatori fort. Na është nuk po ka shumë fatën politikë, po organizator është. Që ato dhe bëtëm? Se s'po ka fatën politikë. S'po ka fatë, po, du më thonë patën derë, për bojmë, fil, derë Bezgjetin. Direkt po. Katër. Numëri 4. Po. Edhe fjë me vesh normal me... Po, me shorëce. Dojtar. Qashtë. U kry. Bezgjeti. A i bje me ngajt? I bje në kajtë, po edhe kënë nganë shumë aeroplan privat, nga ne, nga këne. Se këthat përshkem aeroplan, dejte Mimoza, dejte kjo. Që nga në për bari, thukti s'ka po bari kur. Okej. Bezgjeti në shtime në punë, se në meta, pa kësi. Shka nga vim tash? Dume sfushor para Bezgjetit. Qëtu? Po. Që dume sfushor? E, tash nga, zdojmë ju përzi Ismetit, zanat li është? Këtu do të me konë shumë teknik.
Teknik. Teknik edhe kreativ. Kreativ, kush mund më konë, ma? Kreativ, kreativ. Vëtë vendohë se e konë kreativ në kësi. Jo, basa si se... Kër jam konë në opozit, po të këshyru në tash po. Kreativ, ati për hajgore është që për nëzërshin jo... Që to parullat për që për bojnë këta dopt, opozita për bojnë të hajgore, dopta. Ti din, ti e trajner, kom për mënë. Kusht të unë marë mirë? Me muza shkoj... Fisnik i svojli? Vetonin për shamëll? Kogja kreativ është, vetonin, po. Po. Qëndër së lëmus, a? Jo, mes fushor. Mes fushor? Veç. Qëtu? Po. Numër dhej. Veç. A do alë arben, që ku kem trajnirin? Qëtu? A ty... Edhe një kreativ tjetër. Një mëna publiku se... Kadria. Kogja kreativ. Shkojna me kadria. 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 Bili ma shumë kreativ sot që duhet. Shkojna me kadria. Po, a? Që edhe kadrin është... A në këtë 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 kadria, gjuma topi këtë. Edhe është pedant, edhe trupin e ka elegant, si do me sfëshor të gatë. Po, edhe trem, o konë luftë. Ajo s'diskutohet për kontributin atë që diskutohet. Që qëtu? Edhe kreativ, edhe luftarak, edhe me pasu topa, edhe du t'me pos, du t'me konë shumë inteligent. Shumë i përshtatet kadris. U bo, kadri njësja më ngojt. T'ka dole, i kena... Kadria teqi. Kemi tash, po, teqi kadria, tash e kemi 11 kënena. Qëtu? Po. 11, e, tash kujdes. Tash që jam rënsi. Vesh dy femna, shumë je shkelësi drejtave dhe lëjive të femna në futbol. Një mdheqë një mona, një femën politikës? Ka dole, Mimoza u shqit, Mimoza në kina marë. Albolena Agji ju pëthojnë. Albolena është në pse për e drejtsis, aja me drejtë të spja bëj gol, se si pas kushtetutës nuk gudzoj me bo gol. Është minë... O ministre e drejtësis, Albolena, dishysh, tut në që bashkë të dashmi bu gollë, kushtetut asë në lërë, futja me gollë, njëse, urna shef. Albolena. U kryë Albolena. A na du të dhe lëjtarë, dhe shtu? A ty, qëndër sëllëmus... Qëtu? Qëtu jana, shtaci. Okej. Shtaci. Përtja, në ma se ka shumë lëjtarë me si shtim dhe palirje. Shtaci është... Shtim të dhe... Njëse, ka mujtë me bua kipë matë mirë. Është presidenti Hashim Thaçi. Hashim Thaçi? Po. Hashimi Ronaldo, që u gëzuaj drenica. Rindberi. Që, edhe Hashimin të ashtim më në punë. Që, Hashimi? Okej. Albolena nuk ja gjunë topin Hashimit, me di që i bje për dëkëj janë tokë. E, gjunë, e gjunë. Po, shkojnë anë e që ndërësit njësën. 2, 4, 6. A kena mobla? Qëndër sëllëmus... Edhe një, ha? Po, qëndër sëllëmus Albini. Qëtu? Po. Që bëm gola? Nonqi, po. A i do të me bëm gola. Okej. Albini e ka të amën trupin futbolist, builder. Po, po. Albini. Po. Albini me bëm... E, treneri është interesant. E, ka dole tash. Qëtu kjo gola kumdërshtare, okej. Edhe ja qëtu. Ka do, ja. Treneri është, treneri jashtëm është. Shu, i shefi. I jashtëm është treneri. Leni marrë me si përzi. Po ku të angojnë këta treneri në shqiptarë? Po pra, po leni njërë në të folë. Kusha trener? Treneri, unë kisha thonë, masina kena respekt për Amerikën, një Amerikan me bo trener se na ingojmë. Edhe kemi respekt, edhe kemi mardhonjet mira. Po, Granellin e kësha bu trener. Granelli. Se veç ato e kishin ngu. Richard, a, po? Ta pjetirin Ricky, kishe e kena shok dhe me. Që, Richard, përthoj, folja me Rickyn. Që, Richard, Granell, edhe këta gazetarë përbohën, kishe e kena shok Granelli kë, ta gjunë bombën, më bumi bonër vësëfort. Kapiteni ekipit ku shopë e vetër gjia. Kapiteni du të më konë që këtë që lunë, përthojnë Vjosa. Vjosa mundët e në zhështorë atje me pritë rezervë. Për mëndaj ato karika që këtu. Kapitenin e cakton treneri. Treneri e cakton kapiteni. A kina i deti me upgrade e letë, kanë me bo kapiten?
Kapiten, jam mes 7-shit, 9-shit edhe 8-shit. 7. Kadri, Albin, ose Hashima, kapiten. Po kur është konkurenca e fort, traka edhe shëtit. Do me thonë, shiriti kapiteni shëtit. Me në lojë, sa një lojë tjetër? Një lojë tjetër. Cile është detyra e kapitenit, tamon Ismet? Detyra e kapitenit është, do me thonë, si trener në fush. Okay. Na i lipëm do përgjëtësi ma ekstra pi kapitenit. Kapiteni ka drejt mi u piskat lejtarëve, mi u folë, mi motivu. Aha, me bëmi a këthi fjallën ata? Nuk ka mundësi mi a këthi kapitenit fjallën. Okej. Okay. Kapiteni është trener në fush. Na nuk mujna me konë fush, i apëm disa kompetenca ekstra kapitenit. Sa bukër të ispekon, është trener në fush, bankën e rezervë, ismek. Se për folë bukë... Rezerv jo se na jëdhnohën, se nuk kanë qef shqiptarët me na i të rezervë. Pa, do me bon drim mërburë, grenelli, do me bon drim se, jo, ta lodhen. Që ta besim se na jëdhnohën me milion, pse më la rezervë, na lodhen masa nena. Pse më la mua rezervë, pse së më shtine për fillimit. A na met në i lujtori fort, pa lujt, se na shqitën ata na dalin Shqipni lujn. Kush? Agim Baktiri. Agimi mundet me i sponsor i ekipit. Me shqit këpurda. Po dhe, vynë sponsor për me lujt një ekip. Qështë e ka emnin ekipi? Ekipi e ka emnin... Dialogu jo. Jo. Fusnota ka, telefaride. Emision sportiv, son të politiko sportiv. Dialogu për janë gjesëm, dialogu. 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 Okej. Okay. Që ekipi, do më thonë, Golman Agim Veliu, që ku keni, që vla ekipi, si pas për zgjedhje së kretë salës, po me këto, me vullën e fundit të trajnerit Ismet Munishi. Okej. Okay. A në të lutë me në jashtë? Këta lujnë, këta do të më kvalifiku për kampionat evropian, po lujnë jashtë.